Muarem Osmani është prodhues i detergjentit dhe i masave plastike. Për shkak të ndërprerjes së shpeshtë të energjisë elektrike, kompania e tij Agrokomerc nga Mitrovica vitin e kaluar kishte pësuar humbje të mëdha financiare. Në muajin e 12 vitit 15, saktësisht me 6 12 vitit 2015, kom pas me mijëra euro prishje si shkaktar për shkak të energjisë elektrike. Ata e ndalin energjinë elektrike pa paralajmërime, pa kurfar lajmërimi që do të ketë riparime apo disa gjana prej tyne. Rishikimi i shmimeve progresive të energjisë elektrike për bizneset dhe konsumatorët është i domosdoshëm, ka vlerësuar Suad Berisha, nënkryetari Aleancës Kosovare të Bizneseve. Këto shqetësime sipas Berishës janë artikuluar vite me radhë, por pa asnjë efekt ndaj edhe kërkesës së tij ndaj zyrës së rregullatorit të energjisë elektrike dhe subjekteve të tjerë ishte konkrete. Aleanca Kosovare e Bizneseve konsideron se zyra e rregullatorit të energjisë elektrike duhet të rishqyrtoj praktikat e aplikimit të tarifave të energjisë elektrike dhe të njëjta të harmonizoj me ligjin mbi energjinë elektrike, me metodologjinë e tarifave të energjisë elektrike, si dhe me akti komunitare apo legjislacionin e BE-s për energji elektrike, të cilat i aplikon e gjithë korporata energjetike e Evropës. Gjithashtu tarifat e energjisë elektrike duhet të harmonizohen edhe me logjikën ekonomike dhe praktikat e ekonomisë së tregut të lirë. Një nga kërkesat konkrete ishte edhe rishikimi i tarifave verdimër që kanë ndikim edhe në çmimin e produkteve vendore dhe që zvoglon edhe konkurrencëshmërinë e tyre në treg. Një gjë e tillë drejt për drejt ndikon edhe në çmimet e produkteve finale, në koston finale të produkteve të vendore. Kështu që duke i bërë prodhues të Kosovës të mos jenë konkurent me prodhues të rajonit. Prandaj zyra e rregullatorit të energjisë edhe një herë duhet të rishikojë strukturën tarifore në mënyrë që tarifat e biznesit të jenë uniforme gjatë gjithë vitit, po flasim për tarifat që ndamas dimrore dhe verore. Me këtë rast u përmend edhe nevoja e eliminimit të maksigrafove që pa nevoj ngarkojnë në bizneset e nga na tjetër nuk kanë ndikim në cilësinë e energjisë elektrike. Vërejtje për ndikimin e këtyre tarifave, sidomos tek amisnit, erdi edhe nga organizata jo qeveritare Konsumatori. Së këndemi, u tha se AKB ka parashtruar kërkesë Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik që të shqyrtoj impaktin e tarifave progresive të energjisë elektrike ndaj bizneseve dhe amisnive.